Fshati i Qatrom ndodhet shumë afër qytetit të Korçës, fshat që merret kryesisht me buqësi dhe blegtori. Dikur fshati i njohur ka pasur afër 200 familje, ndërsa për shkak të largimeve është përgjysmuar. Në banesa gjen më tepër të moshuar se të rinj, të cilët janë larguar në emigracion, por dhe qytete të tjera të vendit. Ka shumë mendje tash jashtë dobët fare. 200 e kosur, tash i skaj, asë që shpisa. 120 shpi mund tjerë. Vënë e migrim, ka një kërjo Tiranë, në ande, për një jetë më të mirë. Ka një familje në kurbet, ne kemi betur ka dy vetat në përshpje. U largua për një jetë më të mirë, se nuk jetoshe këtu. Si e stani, është si nata me ditë në krasi. Ishte shumë i populluar. Me nëzënës, me burat të moshuar, ta si, katrim, ikën tërë të rindë. U shpopullua vendi. I vunë ferën këti vendi. Ferën i vunë. Së ti e vladin nga shpia, ti fëmija. Ska më keqë. Po e mendonë, po, ku të vej, ja do ikë. Dhe ndë ja, thikë me dy presë. Ska si vendë, si vendi të rindë. Ashtë, ku ashtë e pabesushme. Pabesushme këta stjapi një mundësi, thashme. Ti bën një shkollë, s'ke një takme. Rrugët e fshatit janë pothuajse të boshatisura, kurse të moshuarit tregojnë me lodhë në sy se fëmijët e tyre kanë marrë rrugët e kurbetit. Në kushte kur fshati tashmë ka pak banor, edhe fëmijët janë të pak në Qatrom, aq sa mësimi tashmë bëhet klasa kolektive. Janë 25-30 nxehtës janë të gjithë. Në si shkollë. Klasa e ndryshme. Ka qenë më mirë se ç'është për momentin. Po, pak vite më vërpara, na thua që ka marrë dhrumë, ka qenë shumë e populluar klasat, jo kolektive, kanë qenë veç e veç dhe me plot nxënës. Ekonomia e dobër, besoj që është këtu për momentin për vendin dhe njerëzit më bëjnë përmirëqenje më të mirë, kush mund largohet në qytete më të populluara dhe në emigracion. Largime të shumta të banorëve hasen edhe në fshatra të tjerë, jo vetëm të Korçës, por edhe Juglindjes.